Mos me pas femën jashtë kisha Po, që tu krejt që tu sene janë do sene që normal që, ose edhe gjithmonë ka thonë, unë i du femnat natural, unë i du femnat, e ku ja keni thonë e thjeshte naturale mu? Ta është normal që do sene, dikun vetë krijohet ajo shpisë, nashti kë, i ka thonë, po nashti, Kjo është një pyetje që ma ka bo Sasa, që është pëlqejnë të femnat, po ti i ki thonë këtu sene, po është shumë okej, po nashti, kë i ka thonë këtu sene, pa disht me jep shpresë, po që krijohet një shpresë mrena, që ajo është një gjo që nashti, ka ndodhur për me vetë, po, pra, po, që ne kemi po, diskutuar këtë pjesë, ti vetëm ke thonë dhe pi do arsyet e mia. Po dhe po ti vetë ke thonë, ti po këto gjona ose këto komente që kanë dalë për ti, ti më ke thonë unë e kam idealizuar, ja kam kriju vetes atë shpresë. A më ke thonë ti? Po. Po, e sen tjetër si jam të thonë që dash. Po, dhe, po... Që të sene i ki thonë, edhe unë ku mujt me kriju një farë lloj shprese me ana vetës. Po mos bëni veç me gishtin. Tu dalin shumë sene, po nëse po bën. Jo se po mundohesh realisht Klodi, për një me. Po pyti të bëni hygerta më ju po, po, shumë okej, po edhe ti e ka munduar shumë. Nëse bëhemi real, edhe nëse Eliona i ka kriju do shpresa, nuk i ka kriju bashkët.